Dashi, hëna do t'jetë ende në opozit deri në mbrëmje, por në orët e nëvijim, qielli do të filloj të marrë një formë miqësore. Fillimisht, dielli dhe më pas Venusi dhe Mërkuri do t'ju japin mundësin të rikuperoni nga çdo këndvështrim. Një marrëveshje do të duhet të rishikohet. Mbani afër personat besnik. Demi, të kesh Mërkurin në tranzit në shenjën tënde do të thotë të ulesh dhe të ribësh llogaritme me kujdes, të shohësh të ardhurat dhe shpenzimet, nëse është nevojshme dhe me ndihmën e një eksperti. Për fat, do t'jeni në gjendje të gjeni stabilitet. Lajme në dashuri vijnë shumë shpejt. Jupiteri në shenjën tuaj për pak kohë ka eliminuar të gjithë njerëzit dhe situatat që nuk e meritonin më energjinë tuaj. Binjakët, sot mund të keni probleme për shkak të gabimeve që keni bërë. Ju të dashuruari do të kërkoni të kontrolloni gjithçka dhe nuk do i lini partnerit hapësirë të shprehet lirisht. Ndryshoni taktik pa qenë vonë. Shëndeti nuk do jetë i shkëlqyer. Në punë duhet të jeni më të vëmendshëm dhe strikt. Merrni guximin të provoni edhe gjëra të reja dhe nuk do dilni të humbur. Gaforia, jeni i duruar dhe i kujdesshëm. Relaksohu dhe bëj vetëm atë që është rreptësisht e nevojshme. Nuk është gjë e keqe të jesh i kujdesshëm për një periudhë. Edhe një lemzë e vogël mund të jetë diçka, veçanërisht e bezdisshme ose ndikuese në këtë kohë. Luani, ju po bëni gjithçka që mundeni për të mos prishur një marrëdhënie të rëndësishme, por tani vjen momenti llogarisë. Muaji rrezikon të jetë vendimtar brenda apo jashtë. Kushtojeni vëmendje konflikteve me partnerët dhe bashkëpunëtorët. Virgjëresha, do keni shumë polemika dhe shpesh nuk do dini çfarë hapa është të hidhni. E mira është që në çdo rast të bini në konsensus me të tjerët. Nëse keni një lidhje, jeta sentimentale për fat të mirë nuk do preket as pak nga problemet familjare. Financat do jenë të mira për shkak të zemërgjërsisë së hyjeve që do ju ndihmojnë së tepërmi. Peshoria, do keni më shumë besim tek vetja juaj dhe do arrini gjithçka që dëshironi. Ju që jeni në një lidhje duhet ta forconi akoma më shumë bashkëpunimin me partnerin në mënyrë që çdo gjë t'ju ecë si e keni ëndëruar. Asgjë nuk është e pamundur. Ju beqarët do e keni të nevojshëm një partner në krah dhe duke u nisur nga kjo, do jeni gati edhe për aventura kalimtare. Shëndeti do të jetë përgjithsisht i mirë. Gjendja financiare do përmirësohet të ndjeshëm. Do i vini fre vetes edhe nuk do lejoni asnjë lloj shpenzimi të tepruar. Akrepi, mirëprisni hënën në shenjë dhe gradualisht do të gjeni më shumë qetësi dhe vitalitet. Nëse keni përjetuar vështirësi, do të mund t'i kapërceni më lehtë. Për më tepër, Venusi nuk do t'jetë më përballë dhe dashuria do të bëhet sërish e rëndësishme në jetën tuaj. Tani e tutje do të favorizohen takimet dhe afrimet me njerëz të mirë. Shigjetari, duke filluar nga nesër, do t'jetë e nevojshme të filloni të vendosni rregull në jetën tuaj, të eliminoni komplikimet, hidhërimin dhe të vendosni ku do të përqendroheni. Pas pak ditësh do të nisë një periudhë e cila do të karakterizohet nga disa kundërshtime të planetëve, të cilat do të ngadalsojnë negociatat, projektet dhe do t'ju detyrojnë të bëni zgjedhje radikale. Britsjapi, jeta juaj sentimentale do t'jetë prioritet. Nëse keni një lidhje, ambienti do ngrohet më njëherë dhe zemra do ju rrahë fort. Gjendja shëndetësore nuk do ketë asgjë për të shqetësuar. Në planin financiar do jeni më të qetë pasi do i shlyeni borxhet e marra. Në punë do i hidhni hapat pasi t'i keni bërë me kujdes planet e llogarit. Prandaj gjithçka do ju ecë për mrekulli. Ujori, klima yjore do jetë elektrizuese, kështu që në disa ditë nuk do ndjeni të qetë. Ju beqarët duhet të reflektoni gjatë për atë që doni të bëni me jetën sentimentale para se të hidhni hapa. Shëndeti do ketë vetëm disa probleme të vogla, por asgjë për t'u alarmuar. Në planin financiar do gjendeni në vështirësi të mëdha për shkak të shpenzimeve të konsiderueshme. Peshqit, peshq të mistershëm, do keni probleme të mëdha në çdo fush nëse veproni kuturu. Takti dhe diplomacia do t'jenë veti të çmuara. Ju që keni një lidhje do bëni gabime me mënyrën e të sjellurit dhe do jeni të jetë kokfort. Shëndeti në disa momente do jetë delikat. Gjendja e financave do jetë shumë e mirë nga më parë. Përfitoni për të hequr disa para më njanë.